6 vëndet e Balkanit perëndimore në mund themi që Bashkimi Evropian është një lloj feje ateiste. Nuk po e them këtë që është as gabim as mirë. Është rëndësishme që të jemi të harmonizuar në bazë të politikave të vlerave. Sigurisht, me vëndet e tjera, me Bruxellin, të ketë ky aspekt transaksional, por në këtë aspekt është gjithmonë edhe kjo nxitje për të bërë sovranist, kur vjen puna për politikën, historinë dhe ekonominë. Por mbi bazën politika, mbi bazën e vlerave, na integron të gjithëve. Dhe këtu them pikë së pari është që ne duhet të kemi harmonizim në lidhje me sigurinë e përbashkët dhe me politikën e jashtme. Në Kosovë, unë kam rritur pikërisht buxhetin e shtuar, buxhetin e këtij viti, veçanërisht për shëndetësinë, arsimin, bujqësinë dhe mbrojtjen, dhe presim që të bëhemi anëtar të Këshillit të Evropës dhe të kemi programin e partneritetit për paqe me NATO-n. Dhe çfarë konsideroj të rëndësishme për rajonin ton është që të mbyllen kjo pjesa e njohjeve të ndërsjellta midis 6 vendeve tona, sepse de facto dhe de jure kjo njohje është ndarë në Ballkan. Kemi njohje de facto, diku pa de jure, dhe diku tjetër ke de jure pa de facto. Pra kjo duhet të sqarohet, them se është diçka që zgjidhet, dhe mbrojtjen e të drejtave të minoriteteve në të gjithë rajonin. Mendoj se në pak vite ne mund të bëhemi antar të Bashkimit Evropian, dhe shpresoj që gjithashtu që Bashkimi Evropian dorë më dorë me zgjerimin e jashtëm të bëj edhe konsolidimin e brendshëm dhe reformën. Por sigurisht, kryeministër, kushti kyç i dhënë nga BE-ja për ju ka qenë pikërisht konkluzioni i normalizimit të marrëveshjes me Serbinë, që kohët e fundit SBA-ja dhe BE-ja kanë qenë të ashpër disi me ju, duke thënë që ju po provokoni një krizë dhe po e përshkallëzoni situatën në Kosovën veriore, duke vënë pikërisht bashkiak shqiptar. Dhe masat janë përshtatur kundrejt vendit tuaj, këtë ka thënë BE-ja, për shkak të pasisë së Kosovës, për të marrë hapa konkret, për të ulur për shkallëzimin në një kohë kur 18 muaj tashmë Europa është preokupuar me situatën në Ukrainë. A nuk është kjo koha e duhur për të ulur për shkallëzimin? Besoj se tani është rasti më i mirë, apo jo? Po, bie dakord, ne na duhet kjo ulje për shkallëzimin dhe të ulim tensionet, dhe është përgati rreth 2 muaj tashmë që në bashkinë veriore të Kosovës nuk kam më protesta apo incidente. Kemi ulur 2 fish gati me 25% praninë e policisë së Kosovës në ndërtesat e bashkive, dhe me zë presë që të kem zgjedhjet e parakoshme në bashkitë e veriut, dhe shpresoj që ne duhet kemi fushat të ndeshme dhe të hapur për zgjedhjet të lira dhe demokratike. Ne na duhet ndihma e komunitetit ndërkombëtar, por nga ana tjetër, unë besoj se njerëzit e kuptuan në Kosovë, ata që integrohen, jetojnë më mirë. Prandaj, integrimi është diçka që është përfituese për ta, por dhe ne si qeveri jemi aty për të siguruar të drejtat barabarta për të gjithë. Ne kemi bërë shumë përsa i përket pjesës së ekonomisë. Në 6 muajt e para të këtij viti, të ardhurat e buxhetit janë lidhur 15.8%. Në Kosovë njerëzit paguajnë më shumë taksa, dhe kjo tregon gjithashtu edhe besueshmërinë ndaj organeve shtetërore. Dhe tani kemi patur dyfishimin si të eksporteve dhe të financimeve direkte të huaja. Por sigurisht ulja e përshkallëzimit është e parë, sigurisht e njëjta gjë edhe për ju, kryeministre Brnabić, edhe për vendin juaj që është thënë qartë që me përfundimin e dialogut Beograd-Prishtinë është një parakusht për vendin tuaj për antarësimin në BE, për të avancuar më tej. Tashmë u përmendëm më herët që SBA-ja ka kritikuar Kosovën për situatën në Kosovën e Veriut,
Por, edhe vet ligjvënësit amerikan, ku perëndimi është shumë i butë ndaj Serbisë, kur vjen puna për uljen e tensioneve Kosovë-Serbi dhe nuk po vë presionin e duhur mbi vendin tuaj. Ju besoj të dy doni të jeni pjesë e familjes europiane dhe të jeni pjesë e Unionit Europian dhe të jeni anëtar. Këto përshkallëzime, jo thjesht vetëm për Kosovën, por edhe për vendin tuaj. A mund të presim ndo hapa pozitiv edhe nga vendi juaj për të ecur përpara? Por së pari më duhet të them që për mua është një vend. Nuk ka dy vende. Nuk janë dy vende. Kosova, ashtu quhet Republika e Kosovës, nuk njihet nga ana ndërkombëtare, nuk është pjesë e Kombeve të Bashkuara. Dhe po, sigurisht kam nuk dyshoj që të jetë pjesë e BE-s, derisa ka 5 vende që nuk e njohin. Do të thosha që normalizimi që është në interes si të Beogradit dhe Prishtinës, që është në interes si të serbëve dhe shqiptarëve, që është në interes edhe të gjithë rajonit, është diçka që është në krye të prioriteteve tona. Normalizimi fillon me marrëveshjen e Brukselit, e nënshkruar në prill 2013, pra 10 vite më parë, dhe marrëveshja e parë normalizimit midis Kosovës dhe Prishtinës e bashkëfirmosur nga përfaqësuesit e lartë të BE-s, i vetmi dhe e vetmja gjë që Prishtina duhet bënte me marrëveshjen e Brukselit për bas marrëveshjes së parë është themelimi i bashkësive serbe. Pra, kjo është e vetmja pikë që ngelet. Dhe zoti Kurti thotë që marrëveshja e Brukselit nuk ekziston për ta. Le t'ju përsërisë edhe një herë. Ky është hapi i parë për normalizimin që duhet të zbatohet. Dhe Bashkimi Evropian është garantuesi për implementimin e plot. Pa, por presim pikërisht asociacionin e bashkësive serbe. Për çdo gjë tjetër, ne jetojmë për paqe dhe stabilitet. Është në interesin ton që të mbajmë dhe të ruajmë stabilitetin në rajon. Faleminderit. Albin Kurti, vetëm 10 sekonda për kundër përgjigjet, lutem. Të mbështesësh Kosovën për bashkimin Europian, ne në Kosovë kemi 94%. Ne kemi vënë sankcione kundër Federatës Ruse, Serbia jo. As nuk e mendon. Nuk e distancuan veten e tyre nga as nga Milošević, as nga Putini. Prandaj nuk është e thjeshtë për ne. Unë duhet të normalizoj marrëdhëniet dhe kur e bëj këtë, nëse fqinji im do të ishte Republika Çeke. Por normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë është shumë herë më vështirë. Mund të ndodh, sepse na duhet të zbatojmë këtë traktat bazë që presidenti i Serbisë dhe unë ram dakord në Bruksel. Por normalizimi nga pikpamja psikologjike do të thotë mungesë të konfuzionit midis realitetit dhe fantazisë. Dhe ky është një regjistër tjetër që unë nuk mund të kontriboj dot fatkeqësisht. Kryeministri Plenković, ne po shohim tashmë përse, ka ende vështirësi, pavarësisht tonit pozitiv të vënë nga Jean Michel dhe momenti që duhet kapur. Është dikush që beson se vendet e Ballkanit Perëndimor janë shumë herë më pak gati për antarësimin në BE-n se para 5 viteve.